përshëndetje sokol, këtu për të përcjell një atmosferë të jashtëzakonshme këtu nga Fan Clubi, pasi një numër i lartë tifozësh janë dëshuar për të parë ndeshjen botërore, ndeshjen e fundit të eliminatorëve të Euro 2024. Ky duket edhe nga stadiumi të drejtë për drejtë, atmosfera këtu është e jashtëzakonshme. Jemi live, jemi live. Servi, servi, e dinti. Si që shef, si fotët janë të pa për në momente, janë te për të entuziasmuar, mbrava shpinës time në fakt është edhe një ekran që do të transmetohet ndeshja dhe aktualisht në këto minuta të fundit që pritet fillimi i ndeshjes. Kemi pra muzikë patriotike kryesisht dhe duke krijuar kështu një atmosferë jashtëzakonisht të bukur tek këta tifozë të cilët sot kanë mbushur sheshin dhe në sa duket do ta shoqërojnë Tiranën për gjatë një feste të jashtëzakonshme në orët 19, sigurisht edhe pas përfundimit të ndeshjes. Mirë, Ema, unë të falenderoj, ishte Ema Shazivari në një nga lidhjet e saj të shumta.